Nxënësit e shkollës 9 vjeçare Musine Kokalari bojkotuan sot 2 orët e para të mësimit pasi prej më shumë se 2 vitesh e gjysmë. Ata mësojnë në shkollën Betim Muço për shkak të dëmtimeve që shkolla e tyre pësoi gjatë tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Fëmijët tregojnë se kanë shumë vështirësi dhe se nuk mund të përqendrohen mjaftueshëm për shkak të turnit të dytë që bëjnë. Nuk shtyhet më shkolla mas dite. Bëmë, ne ikim çdo ditë, as mëngjes as ndarë në shkollë. Është shumë e vështirë, nuk ja dalim dot. Te ikim shtëpi gjithë. Te gjithë tet, nga që kena shumë vonë shkollën. Si t'ja bëjmë tash? Dalim për shkollë, prindrit i kena nëpër shtëpi, nëpër punë, s'kena kush më na çu për shtëpi. Prindrit e shohin me shumë shqetësim këtë situatë dhe kërkojnë që fëmijët e tyre të bëjnë mësim normalisht. Është jo e vështirë, po tepër e vështirë për neve dhe për fëmijët gjithashtu. Un kam një çantë që ta peshosh ti peshon shumë, sepse fëmia im në atë shkollë nuk ka drejt lej asgjë. Absolutisht asgjë, sepse vetëm bankën ka në ngarkim, asgjë tjetër. E ka të vështirë për orarin që ndodhet. Shkolla që nuk po bëhet. Ça tu bëjun, ata kanë rënë mësimi, nuk mësojnë se lozi para dite, duan shikoj kukla, po vajtën gjenë mëngjes, ata dalin të parët. Neve shumë sakrifice madhe, punë ne kemi lenë si e lifmit, në dark dalin në orën 7. Ne mbas shkollë, mbas mësimi, kemi dhe disa gjërat të tira që i qëmë jo në anglisht. Rëdhë 600 nëzënës të shkollës Musine Kokalari bëjnë mësim nga ora 14 në orën 20:00 që pas tërmetit të vitit 2019 në shkollën Betim Muço. Projekti për ndërtimin e shkollës së prishur ka përfunduar, por deri më tani nuk ka nisur asnjë punim. Bashkia e Tiranës qaroi se është aplikuar për lejen ndërtimi dhe pritet që punimet të nisin brenda pak ditëve.